Viti 2012 do të nisë ndryshe për boksin shqiptar. Federata Shqiptare e Boksit në bashkëpunim me disa sponsor ka menduar të hapë sipas veprimtarive me një aktivitet gala që do zhvillohet me teshkur në Tiranë. Bazë e këtij aktiviteti, padyshim që do jenë boksierë shkodranë, por jo vetëm ata. Siç ndodh zakonisht në të tilla evente të boksit botëror, ka një promotor që merret me organizimin e tyre, e këtë herë promotori i këtij organizimi është sërish një shkodran dhe jo një emër dosido në fakt. Bëhet fjalë për kampionin e botës në mundje, Elis Gurin. Pritet të jetë një mbrëmje veçanë nga mënyra e organizimit, sepse nuk do jenë vetëm ndeshje boksi në ring, por mbrëmja do shoqërohet me spektakël. Gjithçka do të nisë në orën 12 të kësaj dite, pikërisht në sallën Feti Borova të Parkut Olimpik në kryeqytet. Në plan janë për të zhvilluar gjithsej 7 ndeshje, ku në secilën prej tyre do jetë një shkodran. E para do jetë një ndeshje demonstrative boksit për terrin, ku në rinj do jetë 50-vjeçari shkodran Leonardo Ara, me pas do nisin gardë të rriturve, ku boksierët e vllaznisë do jenë njëri pas tjetrit në garë, me kundërshtarët duke filluar nga Krenar Zeneli, Arjun Kajoshi, Bekim Vjerdha, Syrian Marinaj dhe Albert Kapaj. Qershia mbitor të kësaj mbrëmje, siç u kemi bërë të ditur, është ndeshja e boksit profesionist në mes shkodranit Mir Kuqi dhe një boksieri grek. Pjesëmarrës në aktivitet përveç boksieve shkodran natyre të Tiranës do jenë madje dhe kroat. Pikërisht boksiet Kajoshi dhe Marina do ndeshin me dy boksiet kroat. E rëndësishme është që për boksin shqiptar po nisi frynjë e re dhe të gjithë shpresojnë që kjo nisje e mbar të vazhdojë edhe më tej.